pesmi bura, ti be koku të bukë, grurin, verën dhe vajin, dhe shumoj këto në këtë qytet, dhe në gjithë botën tënde, dhe gjithë shëmëtorën të besni që marim për këtyre shëndëroj, se ti a i që bekon dhe shëndëron të gjitha, o Krishtë përëndia e, dhe ty ta drejtoj më lavdinën, bashkë me antin tënë pa fillim, dhe me shpirtin tënë të rëshëjnë, të mirë dhe jetë bërës, tani e për e në jetën të jetëve.